Këta janë disa shpije të fshatit, se është në komunën i ishëm, është një nga fshatët më dëmtome. Po. Edhe e keqa është se këtu s'na arme na të rëtusha, s'me na se si një na kujina. Bismillah, 100 vjetë që në të e përgjohë dhe janë e mëjnë, kja ku është 100 vjetë që e të e përgjohë. Kja. Këtu ka fletë, e? Këto. Po tjetë, edhe tjetë këtu kanë fletë, në qatë? Kretë, kretë në qatë. Sa veta bani? Unë bëmë vetë i pesti. Të pestë këtu keni fletë, e? Këtu. Po e lirë. A, mirë se gjitha. Mirë se gjitha. Mirë, mirë se gjitha. Dëmë të shi, me këtë moment së ka akush mi në po së të bollit, a i një gjallë a vdekë. Asi dit? Asi dit, asi minut, asi sekund. Po nga këto ndimat e... Asi loj gjoj e me thonë zotit e një gjoj më të vëglim. Po e rëndësishme është vinë të vlerësojnë për i herë dëmin, edhe t'ju sjedhin legët për të regullu shpitë. Pa, po... Kjo është propozimi janë. Ti heqin legët nga oligarkët, ti sjedhin ke njerëzit që kanë nevojë. Se si shpia jote, janë mira shpi. Po s'kam gjoj që me mbalë... Tursin, Tiranën, Lezhën... E di unë, kjo është pasuria jetës. Sigur me pas i gjoj që me mbalë, po sigur e robi vjetë. Më si e mërë mikë. Qito. Këtu rrini? Pa, qito. Qito. I qonë e kam dhe energjikë. Ashtu, ha? A të të voglinë? Madhinë. Madhinë. Administrata këtu nuk funksionon, nuk ka si grupune. Ja. Problematikat këtu janë ke motë nërëshme. Kam shko ke atje këzyra atje, vetëm për i thja qatër, jo për në një gjatë tjetër. Vinë në shdo gjatë, unë hahe me jetën. Ja, hahe me jetën. Prioritare është të ndimojmë me ndimat e para. Se këto familje që s'kanë marrë asgjë, një javë s'kanë marrë asnjë ndim, kjo është kriminal. Ja, 7 ditë, 7 ditë, asgjë gjë nuk ka. E dyta do insistojmë të vinë njerëzit të vlerësojnë banesat. Se mas vlerësimit banesave, vjen vlerësimit dëmit. E treta do insistojmë që dëmit të vinë ta dëmsh problem financiarisht, të japin çdo familje lekët në dorë që të rindërtojë shtëpinë. Këto janë tre hapat. Tirat janë llafe kot. Ja zoti kryetar, ku jetoj? Futu përëna, qofë se duron këtë erë ti. Durot këtë erë. Era mykë. Po kam qatë me lotë, kam qatë me lotë kur kam dalë jashtë nga shpia. Po si kam djerë gjithë. Ja, a jetohet unë, vetë shtati. A ka arë një rëtë pëtë? A s'ka pëtë kush, që ka arë një dy Kosovarë, bëshin hajër. Që përpërojnë një dy të tre se ushime. Nisë gjë. A i lotë, e mërzit. Ma o bojë fort. Kjo ka pas dhe të mëtim vetë si karata avonin në shpinë me gjithë mosën e vlajtë. A shu e? Pa. Pas dhe të mëtim vëgëllë atë. E ka mu qepe, ka... Sa i të tonë i jupë? Pas më e mjeshtë të ardhe pa e të munjë. Panim ne e qume e qime e kujtu se këtu shtarë kush... Minimum e minimumit. Ne kena nevoj vetëm për fjallin e mirë pa momentin që jena. Po javë që e jashtë? Po di shën di javë. Shpia është jashtë përdorimit e? A ti të bëni? Ka arë një qatër për Shqipje për jashtë është një mrena. Kjo mrena Po, mrena Shqijut. A ka arë një ime? Jo. Të qatër e kam vunë, thot zët një që i kam privat. Ti i ke vonë ta. Më shlu, ha? Falem njerë që i ke vonë, ja? Nesta, pa. E ke po këtë punë për... Për dhenim, për... Për bashkëtartë e tu? Aja është një nga këtore. Për të bëllë aty, bëllë aty. Bozor, bëllë. S'kemi as sadra, as një me pa. As një s'kardë. Gjemi dhe këtu? As një s'kardë. Ne kemi telefonon me politi, me bashki, me gjithë nuk ka plus plus për ne. As shtet, as komun, as bashki. Edhe sot traktori bashki. Po janë 22 shpi që në tu me këtu më katun tonë. I gjithë sadre, ka ardhë një shoku jonë nga Italia në moment që e ka morë vese këtë shakarë. Ajka të dhe vullnetarisht. Ne ka sjellë vullnetarisht, jo vetëm muna. Po të gjithë katunit tonë, ka i qatër, i ka morë më qera vetani, e ne ka sjellë ne për të shërojnë të shërojnë. Vind verifikojnë gjitha shpijat, një nga një, të gjitha, një nga një duhet verifikojnë. Nga fukaraj, nga një që ka lek, një që s'ka, të gjitha një nga një, nga zona Mamincit, dhe në zonë të ishmit janë gjithë shpijat e shkatrume. Isha në ishëm. Ishmi është më kej se këtu. Katastrofë. Garanci, se që të bëhet? Garanci duhet i pësjendin inxinjerët. Pra ne kemi bëhë thirë, se unë takova para dy netës inxinjerët, dhe jemi i gati, pa lekë, vullnetarisht, veç në thrasi qeveria, në japi një autorizim, e të shkojmë shpim shpi, ta marim të punë mrena 10 ditve.